telefonat duhet me lanë të hymja banesës, të hymja shtëpisë mrana në korridor, të hymja fiken telefonat, tani kim bisedë familjare. Burra bashkëshort, po flas me thekë veçantë, nuk po i quaj tash burra, po i quaj bashkëshort, për faktin se burrnia është vlerë. Burrnia është vlerë. Çka i bën burrnia këto është vlerë? Është vlerë duhet me ditë çdo bashkëshort që gruan e ke marrë emanet. Gruaja është emanet, në aspektin fetar po flas, edhe human. Pra, baba i saj ta ka bë për hajër, ta ka dhënë çikën për çka? Me trajtu në mënyrë të dinitetshme. Se tani pas disa herë po e ritheksoj, ri përsëris që tani familjet janë të familjet vogla, çift shumicën e rasteve dhe kalon jeta në monotoni. Përpara për shembull, para 3-4 viteve ka qenë vjehra aty, kanë qenë kunatat, kanë qenë nuk u ni shumë mungesa e burrit. Apo edhe ka ardhur apo s'ka ardhur burri prej punës, nuk ka lut në far roli shumë të madh. Saqë ka pas raste që i ka shërby kunata. Për shembull, bashkëshortja ka qenë angazhuar me fëmijë. Kunata i bie gruaja e vllaut të burrit, që kanë jetu 2-3 vëllezër bashkë në një shtëpi, aja për shembull e ka përgatitur ushqimin dhe ka qenë krejtësisht normale. Nuk ka pas xhelozi që është sot për shembull se kjo tani është tim në veti te prune. Kryesorja kështu ka qenë realiteti. Sot në këtë kohën tonë gjërat kanë ndryshuar dhe mendoj se është çësje e gabueshme kjo, që vjen burri pi punës, gruaja të ditën e pret që të ndron bisedë me të vazhdojnë bisedat, e pyet si e ke kalu kohën, çka ka tre, burri në telefon ose në kompjuter. Edhe do thotë kjo paraqet skandal. Mund të hyjmë, do thotë duhet me kuptuar edhe gruaja bashkëshortja që burri ditën për shembull po themi nëse ka qenë në një vend pune ku nuk ka mundësi me përdor rrjetet sociale, hyn një kohë, një gjysore po themi të ngjashme, shikon informacionet edhe mirët me familje. Pra, ndoshta muj me inkorporu këtu unë po e parashtoj si pyetje ose si diskutim. Qysh do duhet me kalu po themi një ditë martesore. 24 orë. 24 orë, thjesht po munduana me përkufizu. Është normale, është mëngjesi, pra ne po e përshkruaj falja namazit sabahut, përgatitja pasaj për punë, është një dhjetorsh punë tek ne. Dhjetorsh punë, nuk është tetorsh. Me gjithë rrugë është dhjetorsh. Pastaj është kthimi, është pastrimi, është darkimi, darka, edhe fillojnë bisedat familjare. Unë shumë herë në për seminare, në për trajnime them, ne do të adaptohemi kësaj. Bëhet ora 8 e mbrëmjes, telefonat duhet me lanë të hymja banesës, të hymja shtëpisë mrana në korridor, të hymja fiken telefonat, tani kim bisedë familjare. Sepse edhe nëse nuk kanë fëmijë, kështu duhet çiftet e ri me kuptu. Pse? Sepse të rrëfejet, pra këtu përveç bashkëshortës që ka nevojë të merr informata nga burri si ka kalu lodhja e tjera, edhe burri ka nevojë ta pyet bashkëshortën si e kalove ditën, çka ke bërë sot, informacionet e kështu me radhë, kështu krijohet një atmosferë pozitive. Unë e thash që studimet antropologjike flasin se gruaja si femër gjithmonë e ndin një mungesë të përkrahjes së burrit. Prandaj kur burri nuk jep vëmendjen, edhe më e fuqizon bindjen e saj që burri s'ka interes.